Ka shqiptar mes të pandehurve? Jo, nuk ka. Bëhet fjalë kryesisht për shqiptarë të Partisë Demokratike të Socialiste, ish presidenti Gjukanovic, dhe dy partive aleate të tij të ngushta, këtej të këne më shumë quhen parti satelite, se sa parti të pavarura, socialdemokratë dhe partitë poshnjake. E kuptoj. Ndërkaq, hetimet të vazhdojnë, Zotit Qoba, për një përfshirje më të gjerë në këtë rjetë, në këtë aferë? Është një numër i madh i personave që kanë përfituar banesa që në asaj periudhe, bëhet fjalë diku për qindra të zyrtarë të cilët ishin kryesisht zyrtarë të këtyre tre partive, që kanë përfituar banesa me kushte të volitshme. Dhe normalisht jo të gjithë i kanë përfituar në formën që i kanë përfituar ministrat dhe zyrtarët, sepse ka pasur disa që edhe kanë pasur nevojë, disa të cilët kanë përfituar nga një banesë, nuk kanë pasur banesat të tjera, por në këto raste specifike dhe këto që kanë kaluar në prokurimin speciale, bëhet fjalë për shkelje të rënda, pasi ministrat kanë përfituar më shumë se një banesë. I që kishtë ardhura, disa për e tyre kishtë ardhura 4-5.000 euro në muaj dhe për sëri kanë aplikuar për strehim nga ana e qeverisë. Ndërkaj, si është komentuar lajmi? Është parë si një fitore, si një triumf i sistemit të drejtësisë, që dhe njërës të pushtetshëm, ndonëse nuk janë aktualisht në pushtet, por që gjithsesi dhe ata tje në mesin e të akuzuarve? Për ata të cilët nuk kanë jetuar në malë të zi, nuk e kanë të qarë për ljullën në tranzicionit të mamës. Se në malë të zi, ndryshimi pari pushtetit ka ndodhë në vitin 2020 dhe jo në vitin 92, si që ka ndodhë në vendet të rajonit. Në malë të zi, prej zime pas nuk ka rënë për monizmi, për komunizmi, por vetëm është transformuar në një pluralizm, por partia në pushtet ka vazhduar të qëndrojnë dhe në vitin 2020. Dhe ajo ka ndryshuar vetëm ato ligjet të cilët u ka interesuar atyre, kurse ato të cilët kanë përfituar nuk i ka ndryshuar. Dhe me rënjën e me ndryshimin e pushtetit në vitin e 2020, u prit pikërisht zyrtarët të korruptuar të jenë ata të cilët do të përgjigjen të parët për atë që kanë bërë në periudhën e kaluar. Nuk mund të quhet kjo një fitore, sepse në malë të zi ka ndodhur dhe gjëra më flagrante, se sa keqpërdorimet në rastin e banesave, por me siguri që nëse gjykata arrin një vendim dhe do të shpallë të fajshëm, atëherë do të jetë një fitore e sistemit gjyqësor, jo politikës, sepse më në fund ka arritur që të spërthejë dhe të tregoj se është e pavarur nga ndikimi i madh politik që ende e kanë strukturat e caktuara, edhe pse mund të mos jenë në pushtet. I falenderoj shumë, Zotit Qoba.